Përshëndetje miq. Këtu jemi duke bërë një video në lidhur me ushimin që ne fusim në bark çdo ditë, çfarë të ham apo të mos ham. Dhe jam duke bërë këtë video në gjuhën shqipe, në gjuhën e shqiponjave, në gjuhën të cilën profesori im i nderuar Petro Zheji I ka dhënë rolin e mesianikut. Në përmjet zbulimit të ti të madhë, që është algoritmi simbolik, vërtetohet pra roli mesianik I gjuhës Shqipe. Një gjuhë që lidhet drejt për drejt me gjuhën e cila konsiderohet më e madhja dhe më e lashta me sanskritishten, pra Shqipën me sanskritishten. Dhe në këtë video do të flasim sigurisht edhe për diturin e vedave. Këtu jemi në ishullin që quhet Kalvëja në norvegjisht. Është një ishull pra në Norvegji, ku unë vi shpesh edhe bëj xhiro këtu. Kalvëja do të thotë ishulli I vicit, përkthehet. Dhe jo më kot, ne sollëm diturin e vedave, sepse në diturin e vedave lopa në miniatur konsiderohet toka në miniatur konsiderohet si lop dhe po flasim për perëndeshën e cila përfshin si të thuash të gjithë lopët në planetin tok e cila përfaqësohet nga vet toka dhe neve ecim çdo ditë në tok njeriu mund të konsiderohet si bateri elektrike, mund të imagjinosh thjesht qelizat në tru, të cilët janë si rryma elektrike, ose jemi të ngarkuar shpesh herë me televizorin duke parë, apo duke parë gjëra tjera, dhe duhet pa tjetër të takohemi, si thuash, me tokën. Duhet pa tjetër që të kemi kontakt toka me. Si për shumë në këtë rast, duke parë. Pra, është mirë që të kemi kontakt direkt me tokën, sepse dhe fjala tokë, të cilën do të zbërthejmë më pas, lidhet direkt me fjallën takoj, dhe ju e pat, sigurisht që unë nuk kisha këpuc apo çorape, sepse duhet pa tjetër, atë që quhet në anglisht earthing, duhet pa tjetër të bëjmë toksimin e trupit tonë. Në këtë mënyrë mund të shmangen shumë sëmundje të panevojshme, vetëm në përmjet takimit të këmbëve, pa këpuc, pa çorape, me tokën. Dhe do të spërthejmë sigurisht fjallën tokë në përmjet shqipes. Dhe është shumë mirë që të takohemi me tokën, pra se të shofëm vjen nga njëjta rrëj, sidomos në Shqipëri që është zakonisht kohë me diell, kohë shumë e mirë, dhe mirë është që të rrim pëspathur duke bërë një shëtitje të vogël 5-10 minuta çdo ditë. Do na bën shumë mirë për shëndetin. Ju jeni me fat në Shqipëri, të shkretët ne këtu në Norvegji, domethënë. Po edhe kur është në vende të ftohta, mirë është që të prekësh pemën në mënyrë që si të thuash, ti lidhesh prapë me tokën, ku ka shumë borë ose kur është shumë ftohtë. Po. Dhe do të bëjmë etimologjizimin e fjalës toka në Shqip. Sigurisht ju e dini që unë merrem pak me gjuhë dhe me etimologjizimin e fjalëve. Tokën, fjala toka e ndajmë në dy rënj, to dhe ka. Theksi semantik, dhe më thënë kuptimor, më kryesor bie tek ka. To është thjesht nuk ka ndonjë rol semantik.
Thjesht tregon, për shumë në anglisht kemi ty, pra tregon drejtimin, në norvegjisht kemi til, til. Pra, theksi semantik bie tek ka. Po çfar është ka? Dhe në fakt, si që kam thënë dhe tek libri, Vizioni Mistik Universit e Norvegjishtja, si pas të orisë Petro Zheji, gjua është krijuar në një kohë ku ka qënë mendimi mitologjik. Pra, këtu kemi të bëjmë në fakt me fjallën kau. Pra që është bual ose demi. Pse e them këtë? Këtë e them sepse një korespondencë midis tokës dhe kaut, ose demit, ose thjesht edhe lopës, që është femra e kaut, si thuash. Kjo korespondencë është dhe në gjuhët e tjera. Gjithashtu, po në Shqip, kemi edhe lidhjen territorë. Pra tok, la terra, ose e ter, e that, e ter, apo jo. Pra tok. Dhe fjallën toros, që është, dhe më thënë, si që përshumë kemi në horoskop, shenjën e demit, pra demi, për sëri, ose në Shqip kemi ter, terak, që do të thotë ka, ose tem, ose bual. Pra përsëri kemi një lidhje midis demit dhe tokës. Pra kjo gjë në fakt mund të shihet edhe në mitologjinë për shembull greke. Gaia se Gaia. Gaia është perëndesha në mitologjinë greke e cila personifikonte tokën. Dhe pra kemi përsëri një korespondencë midis Gaia, sepse Gaia është përsëri kau ose në anglisht për shkak kau ose në shqip kau, përgjithësi në gjithë gjuhët e botës për kau bizotron pra këja në shqip kau. Pra përsëri tok dhe kau. Një korespondencë. Gjithashtu pra kau në anglisht është shkruhet e tillë. Pra kur themi demi, kur themi lopa, është simbolikisht, si thuaç, e njëjta gjë. Gjithashtu në mitologjin e India e egjiptianëve të lashtë kemi përsëri një perëndi, në këtë rast simbolikisht maskullor, jo femëror. Si perëndesha Gaia për shembull është perëndesh femërore. Në Egjiptin e lashtë perëndia quhej Geb. Dhe ky ishte përsëri një perëndi i cili personifikonte tokën prap. Dhe përsëri kemi këtu, që mund ta zbërthejmë, ke bë, më thënë, me ba, kau. Përsëri, kau. Pra një lidhje e përsëritshme midis tokës dhe kau, ose lopës. Në ekziston një person që quhet Prashant Trivedi dhe ai është cilësuar si astronomi më i aftë, më i mirë në botë. Dhe ka shumë blogje në internet, ka blogun e tij dhe me një pasuri jashtëzakonisht shumë të madhe të diturisë. Ai është mjeshtri vedave dhe aty ka mësuar goxha për për diturinë e vetave. Sipas ti,
Gaia, dhe më thënë përëndesha që përmëndëm më parë greke, që personifikon të tokën, lidhet me, është përfajsuese, si të thuash, e përëndeshës BhuDevi, e cila personifikon të tokën. BhuDevi është një përëndesh, pra, në kulturën e vedave që përfajson në nën tokë. Shpeshherë ajo quhet si bashkëshortja e perëndis Vishnu, avatarit të Vishnus. Për shembull, në një legjend thuhet që kjo perëndesh, duke parë keq trajtimin, sepse lopa, domethënë, simbolizohet nga gjinia sigurisht femërore, simbol femëror. Duke parë BhuDevi, duke parë keq trajtimin e femrës, domethënë, në planetin Tokë, nuk i pëlqeu kjo gjë dhe u largua, si të thuash, nga toka. Por ajo, si të thuash, përfaqëson të gjithë tokën. Dhe avatari i Vishnjus i shkon mbrapa dhe i, do më thënë, i lut që të kthehet në tokë, sepse është ajo e vetme e cila pasuron tokën, ushqen, dhe në foto, si që shihni, ajo personifikohet me një lop. Pra përsëri toka dhe lopa, edhe në këtë legjend. Dhe ajo sigurisht kthehet dhe kujdeset për për tokën. Gjithashtu në një legjend tjetër thuhet se ajo nga një demon i keq zhytet e gjithë toka, si më thënë, si përëndesh, zhytet nga një thell, nga një demon i keq, thell në një oqean. Dhe përsëri një avatar i Vishnjus e merr dhe e shpëton atë dhe e ngren lart mbi ujë. E, do të thonë, e shpëton. Dhe por përsëri ajo ndihet jo e gëzuar, si e trishtuar. Do të thonë, edhe pse shpëtoi. Dhe Vishnjë e pyet, do të thonë avatari i Vishnjus, dhe ajo i thotë se si mund të ndihem unë e lumtur kur qenjet në planetin Tokë, do të thonë, nuk janë të shpëtuar. Dhe ajo kthehet përsëri për të shpëtuar qenjet që banojnë në planetin Tokë, si thuash. Dhe do të dalim përsëri tek gjuha shqipe, tek roli mesianik i gjuhës shqipe. Si ka mundësi që gjuha shqipe lidhet me gjuhën sanskrite dhe mbi të gjitha me mitologjinë e Vedave, domethënë, si ka mundësi? Shpeshherë thuhet gjithashtu në mitologjinë ishte një lop që quhej Kamadhenu ose Gaumata, e cila jetonte në shtëpinë e një rishi që quhet Vasishta. Ai jetonte me gruan e tij, por kjo lop ishte afë që të siguronte çdo pasuri, çdo ushqim, çdo ilaç, çdo gjë materiale që ato kishin nevojë. Shumë kollaj. Por thuhet gjithashtu se kjo lop ishte aftë edhe të fliste. Gjithashtu kemi një tregim nga Uri dhe lopa që fliste nga Dev Dut Patanaik. Pra, kemi gjithashtu një lidhje tjetër, një korespondencë tjetër midis lopës dhe të folurit, zërit. Dhe nuk e kemi fjalën vetëm për zërin që lopa bën, domethënë mu, por shumë më tepër. Dhe do të gjejmë këtë rol në gjuhën shqipe nëpërmjet librit të profesorit tim të nderuar Petro Zheji, Libri i Aforizmave. Ju këshilloj. Aty thuhet në faqen 441, thuhet se fjala sanskrite vak lidhet me shqipen vikat, që do të thot bërtas, ulëras, pra përdor zërin, dhe me latinishten vox, vocis, ose italishten voce, englisht, të më thënë voice. Pra kemi vak,
dhe shipen vikat. Dhe si si lidhen me të njëjtin kuptim. Në sanskritisht dhe në shumë gjuhë që lidhen me të, bëhet një lidhje mes zërit, fjalës dhe lopës, ose vicit, ose kaut. Kështu në italisht kemi vaka, lopa dhe voce, zëri. Në shqip, vic dhe vikat, pra zëri. Kavi dhe me kuvet. Lopa dhe me lap. Me fol, me lap. Sanskritisht lapati. Kemi në rusisht govjadina, që është mishi kaut, nga sanskritisht gava, dhe govoric, flas, bisedoj. Tek fjalori simboleve të cirlotit ne gjejmë një shpjegim për këtë. Ku thuhet pra? Lopa, vak. Aspekti femëror i Brahmës njihet si lopa melodioze, një ide që rrjedh nga ajo e krijimit të botës nga zëri. Rikujtojmë dhe aforizmat në librin që profesori ka shkruar. Një nga aforizmat, zëri, zuri. Pra, kemi këtë korrespondencën interesante, cilën edhe shqipja dhe sanskritisht e kanë goxha të përbashkët. Midis kësaj perëndeshe. Perëndesa vak, pra mbretëresha e fjalës, e gjuhës, e mendimeve. Pra kjo perëndesh i personifikon të folurit dhe është njëkohësisht dhe e lopës. Tani kjo video në fakt i dedikohet të perëndeshës BhuDevi, si thuash. Dhe këtu do të flasim për a është mirë të hahet mishi i vicit ose i lopës apo i kaut apo jo. Përsa i përket të folurit, me që po flasim këtu për zërin, thuhet sa për shaka, thuhet se peshku ka fol për herë të parë në Shkodër. Dhe ka thënë, kur dikush e ka kapur për ta ngrënë, domethënë, ka thënë om pi me ven, om qo atje ku kam ken. Dhe mirë sigurisht që ta çojmë peshkun atje ku ishte, më mirë do bëj një punë më të mirë në shpinën e vet, në det ose në oqean, sesa tek stomaku juaj. Dhe unë personalisht nuk ha asnjërin, as peshkun, as një lloj mishi. Ka një 4 vjet apo 5 vjet. Dhe shumë veta më thon, domethënë bëjmë debat sidomos për mishin e peshkut. Meqense unë merrem domethënë me gjuhën, gjuha është e vetmja gjë e cila tregon gjithë sekretet e botës. Gjithë filozofia mund të zbërthehet vetëm nëpërmjet zbërthimit të gjuhës. Pra mund të mësojmë shumë nga gjuha. Për shembull, nëse han peshk, bësh tru peshk. Pra e jo shumë inteligjent. Do bësh vetëm do notosh pas peshkëve të mdhenjë gjithmonë, nuk do të dëgjosh zemrën tënde, do të ikësh gjithmonë pas tjerëve. Pra, jo inteligent, ose torollak, tor, si që thamë demin, në qofë se hanë mishin e demit, bësh torollak. Në qofë se hanë mishin e lopës, bësh coward në anglisht, më thënë frikacak. Në qovë se hanë mishin e lepurit, bësh rabia, për shumë në italisht e kemi, bësh tër inat, tër fillon flasësh edhe gjithashtu, edhe rabish, të më thënë gjepura, nuk thua asgjë inteligjente. Dhe sigurisht në qovë se hanë mish pulle, të më thënë bësh, po të afrojmë me shqipen,
nuk bëhesh më burnesh, domethënë, ngelesh çik. Pra, nga ana e forcës. Dhe sigurisht në mitologjinë nordike, për shembull, siç sa të shikonin tek fotoja, Ymir ose Yme është një perëndi primare. Dhe siç e shikojmë, kjo perëndi lidhet me lopën Autumla, lopa gjithashtu primordiale. A duket këtu sikur Ymiri po e therr atë? Po e han mishin? Jo. Domethën po pin qumshin e saj. Në këtë rast. Po të shkojmë tek Pelazgët, tanë të dashur. Kemi perëndin Pelazgë, Zeusin. Çfarë po bën Zeusi në përgjithësi tek kur ishte i vogël? Domethën ai pinte qumshin e Amalthea's. Domethën Amalthea, dhis tamël. Qumshin e dhis, e cila ishte shumë amël, e ëmbël. Gjithashtu Pelazgën që i përmënda, gjuhën e cilët e kemi mbajtur ne shqiptarët të sotëm. Dhe drejt për drejt këtu po lidhim deri diku me disa fjalë sanskrite, domethënë që mbahet si gjuha më e vjetër në botë. Kjo do të thotë a kemi këtu lidhje të Pelazgëve me grënjen e mishit? Si mendonin ato? Bile-bile, ko këtu duhet përmend pak të hundëzakët, ose ilirët, si të thuash, të Pakistanit, ose pasardhësit e Aleksandrit Madh, si të quhen në ditët sotme. Ato akoma i ka ruajtur simbolet, dhe më thënë, të vjetra, të lashta, dhe mbi të gjitha ato janë vegetarian. Dhe ka një gjatësi shumë të lartë në fakt. Unë kam prekur disa fjalë që ato i kanë dhe lidhen drejt për drejt me Shqipën. Shumë e çuditshme që përdoren fjalë të jetesës së përditshme, hapi, fol, fytyrë, gjërat që përdoren për ditë dhe fjalë nusja ose nipi, biri, dhe më thonë i kemi njësoj. Pra, kthehemi tek Pelazgët, Herodoti thot në lidhur me Pelazgët. Banorët më të vjetër të Greqisë, Pelazgët, të cilët ishin përpara Dorianëve, Jonianëve e shumë të tjerë, kishin të mbjellur plot pemë me portokale. Këta njerëz me shumë portokale, hurma, ullishte, jetonin mesatarisht mbi 200 vite, thot ai Herodoti. Ndërsa Hesoidi thot, Pelazgët dhe njerëzit që erdhën pas tyre në Greqi hanin fruta nga pyet e virgjër dhe manaferat nga fusha. Plutarku thot, grekët e lasht hanin vetëm fruta. Një njeri që quhet Santos Bonacci, i cili ka shumë intervista në YouTube, në internet, është një njeri mjaft inteligjent, fuqia e tij rrezatuese, sigurisht mbi astronomin, por mbi tepër mbi mos ngrënjen e mishrave. Fuqia e tij më preku dhe mua në një farë mënyrë. Dhe nga këto intervistat që janë internet, dy të më thënë mësova që shumë rilindas italian, pra të shekullit 14 dhe 16, të famshëm, shumë të dëgjuar si Leonardo da Vinci, Pico della Mirandola, Marsilio Ficino, pra neoplatonistët mdhenj, ishin për mos ngrënjen e mishit. Gjithashtu, Plutarku, pra filozofët grek, romak, forfyri, i madhi Pitagora, dhe shumë të tjerë,
mbronin vegetarizmin, sepse ato thonin mos ngrënia e mishit të rrit, domethënë inteligjencën ose ndërgjegjësimin për të fituar më shumë dituri. Nuk mund të arrish dot bësh ditur nëse han mishin e kafshës së ngordhur, pavarësisht se i hedh piper dhe gjëra tjera, por inteligjenca nuk do të vijë tek ty. Kështu që Pitagora për shembull ka thënë, derisa njerëzit ti masakrojnë kafshët, atyre do t'i duhet të vrasin njëri tjetrin. Pra pasoje. Ai që mbjell farën e të therrurit dhe të dhimbjes nuk mund të korri lumturi dhe dashuri. I madhi Leonardo da Vinci thot, me të vërtet njeriu është mbreti bishave, sepse shtazëria ose brutaliteti i tij i tej kalon ata. Në moshë të re un kam hequr dorë nga ngrënia e mishit, thot Leonardo da Vinci. Kemi shumë tjerë që mbrojnë vegetarizmin, për shembull Thomas Edison, Leo Tolstoi, Marcus Aurelius, David Hume, që është një filozof shumë i madh skocez, Arthur Schopenhauer, Voltaire, Nikola Tesla, Ovid, Isaac Newton, Epictetus e shumë të tjerë. Madje edhe në Bibël, në Gjenezën 1:29, aty, do më thënë, mbrojt, si këtë thua, shteza e vegetarizmit. Leta dëgjojnë që farë thuet aty. Dhe Perëndia tha, ja, unë po ju japë çdo barishte, që lëshon farë mbi si përfaqen e mbarë tokës dhe çdo pemë të ketë fruta që përmbajnë farën. Kjo do t'ju shërbej si ushqim. 1:30. Dhe çdo kafsh të tokës, çdo zogu të qiellit dhe çdo krijesë që lëviz mbi tokë, e cila ka brenda sa jetë, unë i jap çdo barishte të gjelbër si ushqim. Pra, barishte, zarzavate, gjërat jeshilta. Në Kur'an gjithashtu thuhet, siç e dim të gjithë bota, mos hani mishin e derit. Pra është një mbeturin, si thuash, e diturisë më parshme, cila thoshte mos hani fare mish, dhe sidomos mishin e lopës, që konsiderohet si kafsha më e shenjtë në të gjithë tokën, siç folëm më përpara. Dhe në fakt, muslimanët që quajnë derin, domethënë, si mish që s'duhet hëngër. Në mitologjin gjithashtu të vedave, si që përmënda pak më parë, përëndesha tokë të cilin ishte zhytur në det dhe avatari Vishnjus e shpëton në ngrenë lartë, kjo avatari Vishnjus ishte në formën e derit të egrë. Pra në një farë mënyre, muslimanët thonë, mos sa mishin e derit, nuk kuptojnë sidomos të lopës, ose të vicit. Në Bhagavad Gita, Srimad Bhagavatam 10:10-14 të Srila Prabhupada thuhet, nëse dikush ka vrarë një kafsh, atëhera i njëri do të vritet nga po e njëta kafsh. Ka fjallën që qofse njerëzit hajnë për shumë mishin lopës, në jetën tjetër do të bëhet ai lop, dhe lopa që ka ëngër do të bëhet njëri që do të hajë atë. Në këtë rast vrasi. Kjo quhet mamsa, man do të thot mua dhe sa do të thot ai. Nëse han një kafsh, ajo kafsh do të ketë një shans për të më ngrënë. Pikërisht ai që thash pak më parë. Dhe në këtë verë që kaloi 2010-ën, unë u njofta me Prashant Trivedin, cilin e përmenda edhe më parë në fillim. Është jo vetëm një astronom gjenial, domethënë, por është njëri shumë i mirë, guru i vërtet. Është i mbushur plot me detyri, mjeshtri i vedave, domethënë nuk ka një mjeshtër më të mirë se ai lidhur me diturinë e vedave. Është gjithashtu një muzikant
me nivel shumë të lartë, luan kitare elektrike, sidomos, dhe I gjeni në internet, lotusocean.net, ka plot video, shumë interesante. Ka shkruar edhe një libër, që është ky libër këtu, do më thënë, shkrimet e shenjta të ditëve të sotme, dhe na I thotë që mos lexoni këto shkrimet të vedave, do më thënë, që nuk I kuptoni mirë, do të fillim të mësoni ca gjëra tjera për para saj, në mënyrë që ta keni më të lehtë, më të kollajshme. Dhe lidhur me mishin e lopës, do më thënë, a ka ndonjë një pasoj, ose çfarë sugjeron ai, thot disa gjëra shumë interesante, tek faqja 128 I këtij libri, flitet për lopën, ai flet për lopën, dhe thot, ata që nuk mund ta respektojnë lopën, qumshin e të cilës e pinë, nuk mund të respektojnë as tokën, e cila është e ngjashme me një lopë. Në përmbushjen e nevojave tona, as I bëhet fjalë të kesh respekt ndaj hynisë. Sepse lopa, siç tham, ishte përfaqësuar nga hynesha, vak, gjithashtu, që I përmendëm, që është hynesh e zërit, krijuese e muzikës, e çdo gjë, e melodisë, ritmit. Pra në qofë se han mishin e lopës, është si të thuash një jo respekt ndaj saj. Dhe thuhet që si gjithë mund ta mendojmë logjikisht, qoftë je ke shtrajton një lop, domethënë ke shtrajton si thuash hyneshën dhe do paguash për këtë. Njerëzit që shpresojnë të gjejnë dashuri, paqe, lumturi, kënaqësi dhe evoluim, ndërkohë që vrasin lopët dhe han mishin e tyre, janë në një iluzion serioz. Në fund, ata do të ndeshen me një fat mizor, në duart e forcave hyjnore. Lopa e shenjtë. Lopa e shenjtë, një shprehje e përdorur gjërësisht. Fatkeqësisht, nuk është vënë në praktik nga shumica e këtij planeti. Nuk ka dyshim se lopa është supreme, midis të gjitha kafshëve që enden në këtë tokë. Është vetë toka, në një formë më të ngjeshur, në një formë më të përmbledhur, në një formë më të voskël, si thuash. Dhe më të dashur, fakti që shumica e njerëzve e pinë qumshin e saj, e bën atë një nën të vërtet për të gjithë. Ende si kjo nën është trajtuar nga një shumicë dërmuese e këtij planeti, me përjashtim të vendeve të barat, tashmë e quajtur India, përcakton gjendjen e ferrit që këto vende të botës duhet të përballojnë. Që ata janë në një zonë në muzg të pabegatshme dhe me dhimbje dhe tortur, është një rezultat I drejtë për drejtë I këtij keqshtrajtimi. Gjersa ata të fillojnë t'i trajtojnë mirë lopët, ata do të kenë të gjitha sëmundjet, luftrat, skëteret mendore, pa lumturit. Me gjëra që ata I bëjnë lopëve, ata do të përballen përsëri vetë, në mënyrë të shumë fisht, në këtë jetë dhe në jetën e përtejme. Kjo e vërtetë thjesht dhe ky veprim I thjesht mund të zgjidh 99% të problemeve të botës dhe t'i bëjmë njerëzit më të njerëzishëm, popullsinë që është jo aq njerëzore këtu. Pra përsëri ai thotë që ka pasoja, domethënë po t'hash mishin e lopës ka pasoja. Sigurisht që do vuash në këtë jetë, por do vuash edhe në jetën tjetër. Kështu që ja vlen gjithë ky rrezik vetëm për të hëngër mish lope. Dhe në fakt unë nuk e dija, në Tiranë, domethënë se jam unë, domethënë ku s'kisha parë ndonjëherë lopë, si më thënë. Në Tiranë, kur kam qenë në vogël, vetëm kur shkojmë Durrës në plazhën, në rrugës, po t'jesh me fatë, mund të shohësh ndaj lopë. Nuk dija, dhe më thënë, asgjë për qumshin, përgjithsi nuk e kam pirë, por në fakt,
të jesh vegetariane, mund ta pish qumshin, por sigurisht jo qumshin e bërë nga këto industrit ku lopa kesh trajtohet, i jepen pesticide e gjëra, do të thënë që ajo të bëjë më shumë qumësh dhe qumshin ja thithi nëpërmjet jo duarve, që është natyrale, por nëpërmjet makinerive. Dhe pra, cila është gjëja më e mirë? Dy mënyrat e trajtimit të lopës, thot Prashanti, ka dy lloje mënyrash për mbajtjen e lopëve. Në mënyrën e parë, ju i lini lopët të kullosin lirshëm. Ata gjithmonë kthehen tek ti, sepse ata kanë një lidhje të fortë me ty. Ti merr aq shumë qumësh sa ato lirisht të japin ty, do të thonë i miel sa ato të japin me dëshirë qumshin e tyre. Se ato lirisht të japin ty pasi i japin për të ngrënë vicave të tyre. Ti miel ata me dorë, ti mban gjerë në ditën që ata ngordhin. Mënyra e dytë, ti mban ato brënda gardheve, sikur ato nuk do të ktheheshin kur, nëse do t'i lini të shkonin. I vendos gjërat të shmëndura në ushqimin e tyre, për t'i bërë ato të japin më shumë qumësht, i shtrydh sa më shumë qumësht sa të mundesh me anë të makinerive, i vret, i therë, kur ato ndalojnë dhënjen e qumshit. Nuk ka kuptim të vesh në dukje se cila rruga është më e mirë. Apo jo njerëz. Dallimi midis këtyre dy mënyrave është dallimi midis njerëzores dhe diellzores. Jo mirë kur asgjë nuk është fare mirë, quhet titulli. Ekziston një përsëritje e vazhdueshme, pothuajse e çmendur, e shprehjes jam mirë. Gjithçka do të bëhet më mirë. Në të ashtu quajtur perëndim, është një rreng i përçmuar dhe jo praktik që ata i bëjnë vetes. Sepse asgjë nuk do të jetë kur në rregull në rrugën e tyre të padrejtë, të drejtuar për në ferr. Jo, derisa mënyra të ndryshohet plotësisht dhe lopët të trajtohen mirë. Ata që keq trajtohen dhe vrasin lopët, gjejnë ferr në këtë jetë dhe përjetojnë atë gjithashtu edhe në jetën e përtejme. Nuk ka dyshim për këtë fakt. Lopa është përfaqësimi i vetë tokës, është parimi i nënës mbi këtë planet. Ata që lejojnë dhunën kundër lopës nuk kanë të drejtë dhe nuk do të zgjasin në këtë tokë. Dhe është e vërtet. Pra në qovë se qumshi i lopës nxjerret nga këto fabrikat, industrit, ku ajo trajtohet në të nësi sklave, e burgosur e me kushte shumë të këqia, qumshi saj sigurisht nuk duhet pirë. Por në qovë se ajo lihet e lirë, si që thotë dhe Prashanti, sepse ajo është mjeshtre e barishteve, e erzave, pra ajo i njeh më mirë tokën se ne vetë njerëzit. Në qoftë se ajo e na lejon, dhe më thënë, që të marim duke mjelur me duar, qumshin e saj, atëre pak fare, sigurisht, pak fare ajo është mjaft e dobishme për ne njerëzit, sepse është si ilaç, më thënë shëron smundje. Por sidomos të kasapët njerë duhet pa tjetër të ndrojnë profesion, nuk e kanë punën pak pisk, do me thënë. Pra, si që diskutuam, të hash mishin e sidomos të lobës apo kaut ose vicit nuk në ndimon sidomos në evoluimin e shpirti tonë, dhe më thënë, ose në lë aty ku jemi, dhe më thënë që nuk është mirë në këtë mbretëri, ose do të shkojmë në një nivel më poshtë, dhe më thënë, si që thotë Prashanti, në jetën e tjetër. Dhe më thënë, shpirti përsëri do të ndjej, do të ketë ndjenja, do të ketë dhimbje dhe tortur.
Pra më mirë mos ta hani. Dhe në fakt një mikesha ime e dashur më pyeti mua, po afërdita po unë që kam 50 vjet që haj mish, domethënë, lopës e çat dushti. A do shkojmë ferr? Unë nuk jam këtu për gjikuar, as pak, por vetëm për të dhënë pak dituri. Edhe kjo, në fakt, këtu në ndihmon përsëri gjuha. Sepse do të kalojmë tek për shumë shqipja, rolin mesianik i saj. Kemi këtu. Kemi fjallën në shqip tan, që do thot e tana, gegnisht, si demos. Gjithë shka. E komplet, e përmbledhur, gjithë shka. Pra, si të thuash, kemi dhe fjallën tani, që do thot, now. Më thënë, në anglisht. Pra, si të thuash, në tani që jemi, si të thuash, për shumë ju që po në ndishtni, tani që po në ndishtni, fuqia, si të thuash, është tek e tashmja, dhe më thënë, tek e tanishmja. Pra, çdo gjë që bën tani, ka pasoja, pra të që do të vi, nesër pas nesër, ose pas disa minutave. Pra, gjithë fuqia mbetet tek tanishmja, dhe më thënë, nuk ka rëndësi se sa vjeç je, 20, 30, 50, 80 vjeç, nuk ka rëndësi, dhe më thënë, mund t'a lësh mishin në moment që ti e merë vesh që ajo s'duhet hëngër, sepse ne kur kemi qëndë vegjë, dhe më thënë, përmbush nga një rancë, duke shkuar për restorant, duke hëngër mish sa dush, sepse të vjen në pjatë, po ti nuk e mendon, dhe më thënë, se si ka ardhur ajo deri tek pjata jote. Vuajtjet që janë shkaktuar tek kafsha, së pari, pastaj therja, traumat, pastaj është prerë, dhe më thënë, copa-copa, dhe është me ca erza, me ca këshu piperne, kripra gjëra, duke dhe më thënë e bukur tek pjata juaj, por dhe ti kura hanë vetë, dhe më thënë që është bashkëpuntor. Këshu që më mirë, si të mos preziri, ose ju që shkonë në restorante tepër, edhe më shkoj, po jo për të ngër mishë. Mos e hani mishin. Kemi gjithashtu në anglisht now, pra tani. Kemi know, me dit, dituri, pra me dit. Dhe në fakt këtu lidhet roli mesianik i shqipes, sepse kemi fjallën njo, me dit, me pasa më shumë dituri. Dhe new, dhe më thënë, gjëre, new. Pra në anglisht mund të themi you know what is now, you know what is that brings the new. Të më thënë, ajo që ti vendos në këtë moment e tani, që tanishmja, nuk ka rëndësi sa vjeqje, është, ajo është fuqia me madhe. Fuqia me madhe është tek e tanishmja, sepse ajo ndikon tek e ardhmja. Mirë. Sigurisht dituria është prezente kudo në të tanishmen. Pasojat kur lë ngrënjën e mishit janë pothuajse të gjitha pozitive. Sepse për shumë në rastin tim, po marrë si rast, si shembull, pasi lë mishin, pas disa muajsh fillon trupi dhe vetë rikuperohet. Mund të shkoni në banjo e qik, do pastroheni, si me thënë. Trupi, si me thënë, bën një fest madhe që ti ke lënë mishin, sepse ka shumë probleme për ta tretur. Dhe më dhe mishin nuk është për njeriun, nuk e tredot zorët mishin. Vetëm kafshët mund të atresin mishin që ato hanë, pa ato janë kafshë, shtazë, ne jemi njerëz. Psikologikisht ndihesh sigurisht më mirë, sepse e ndjen që je domethënë në një rrugë më të drejtë, nuk ke asë ndërgjegje të keqe, kur shef në i kafsh, je mike me ta. Dituria, si që thënë Platoni dhe Pitagora dhe filozofë të mdhenjë, dituria papritmas vjen tek ty. Dhe më thënë, ti bësh me ditur. Dhe Prashant, në fakt, thot një diçka shumë interesante, sepse a i thot që ne me të vërtet marim shumë një ori nga interneti, nga ku do, dhe më thënë, po janë thjesht informacione. Dituria e vërtet është kur ti mëson diçka që ti mund të përdorësh për trupin tëndë.
ose për veten tënde, domethënë diçka që do të shërbejë ty për të sigurisht për të evoluar, për të shkuar më përpara, për të bërë më mirë. Për të shkuar drejt rrugës së saktë të mirë. Jema e lidhur me natyrën kur lëmishin, sepse po flas domethënë për veten time. U biles dhe drita e diellit mbaj mend dikur që më pengonte domethënë kur haja mish. Tashmë dielli ka një marrëdhënie më tjetër me diellin. E kam më të lehtë për ta shikuar. Sigurisht lindjen e perëndimin, po edhe gjatë ditës. Më përpara digjesha shumë sepse kshu çiksi shumë e bardhë domethënë. Tani marr ngjyrë më kollaj dhe më shpejt, pa dhimbje tortura si më përpara. Dhe ndjen atë që do të rish më afër natyrës. Sigurisht në plazh sidomos domethënë, për shumë këtë vit. Pothuajse vetëm unë isha që rija në rër. Domethënë, to kisha qef të rija në rër, sesa mbi shezlona, unë domethënë me disa plaka nga Kosova. Shijoni më shumë rërën. Dhe të gjithë elementët, je shumë e lidhur me elementët e natyrës. Për shumë Prashanti është eksperti më i madhë, ku natyra i përgjigjet atit, si me thënë. A i thjeshtë është aty, unë dhe më thënë e kam parë me sytë e mi. Elementët e natyrës i përgjigjen, qoftë duke rënë shiu, apo bubullimat, apo ylberit, apo çdo gjë në mënyrë perfekte me të. Por sigurisht edhe njerëzve të tjerë i ndodh, domethënë kur lë mishin janë më të lidhur me natyrën. Dhe si thua, natyra i shef atone me njësi më tjetër, më mik, më me hatër, të mban më me hatër natyra. Pra ka si thua vetëm gjëra pozitive. Dhe në fakt kjo ngrënia e mishit nuk është se ka qenë gjithmonë. Siç lexuam tek Bhagavad Gita, që është një nga shkrimet goxha të vjetra, domethënë, po flasim për shkrime 5000 vjeçare këtu. Pra thotë që mos han mishin e lopës, sepse në jetën tjetër, domethënë, lopa mund të bëhet një qenie të cilët mund të hajë ty, domethënë, dhe ti bësh si thua lop, kurse ajo bëhet qenie që është më e lartë se ty dhe do të kënaqet, domethënë, duke të torturuar. Po kjo në fakt është ajo që Prashanti quan ligjet, një nga ligjet e multiversit, të cilën është mirë ta dim. Dhe shumë gjëra tjera pozitive, do më thë, ka vetëm gjëra pozitive kur lë mishin. Okay? Nuk ka në i gjëtë keqe. Por puna është që sa i ditur je ti, se qëfar të hash, do më thë, qëfar të futesh në barkë. Për shembull, unë kur fillova të leja mishin, domethënë si shumica e njerëzve të tjerë, ja fut domethënë picave, kuptohet gjëra pa mish, pasta ose diçka, domethënë për të mbushur barkun. Ose shumë zarzavate, sigurisht shumë fruta, të cilat janë të këshillueshme, por puna është që nuk të ngopin. sepse siç Prashanti thotë, domethënë, frutat dhe zarzavatet, sidomos ato lokale, që janë shumë të mira, frutat dhe zarzavatet janë gjëra shtesë, domethënë që njeriu i han, nuk janë gjëra primare, kryesore, që duhet të fusësh në bark. Sigurisht janë, por nuk janë më primare. Dhe ai në fakt më mësoi këtë bukën indiane, që quhet roti. Është shumë fantastike. Unë fakt isha kundra mjellërave më përpara, se jo po të frym barkun, jo po s'të bën mirë, jo po armikja e mjellërave, armikja e bukave, si shumë femra, sidomos nga mosha 30, që fillon të argonte trupi, kur nuk kanë gjëra të sakta. Roti ishte fantastike. Unë fakt Prashanti thashë jo, po ai kishte shumë drejt kur provova në shtëpi. Është një lloj buke indiane ose një buke shesht, siç mund ta quajmë, me siguri e bëjmë edhe në Shqipëri, por siç kam zbuluar, domethënë,
u deshe një 3 vjet për të ardhur te kjo dituri që Prashanti e thot. Njerëzit nga që vijnë nga Barat ose nga India, ata janë të vetmit që dinë të hanë, sepse ato janë vegetarian me një eksperiencë jashtëzakonisht shumë mirë vjeçare. Pra, nëse duam të ham mirë, sakt, duhet patjetër të mësojmë tek ata. Pra, Prashanti është gjithashtu edhe një kuzhinier shumë i mirë. Kjo routi, ta tregoj çiku këtu, se kam këtu afër, duket pak a shumë si kështu. Pra duhet shoqëruar me gjëra tjera. Pra përdorë si bukë dhe është shumë e mirë sepse ti e ngroh edhe e han, domethënë, të ngrohtë. E bën dhe u për shkakun vetëm unë që e haj këtu, si më thën, e përdor më tepër ose mishin e mi. E bën shumë shpejt, domethënë. Për disa minuta e bën shpi dhe han ngrohtë, ka lezet. Pra puna është zbulimi më i madh, domethënë, është që unë mësova më desh pako, është se trupi njeriu me të vërtet ka nevojë për proteina. Por jo protein të marrë nga mishrat, është, domethënë, tepër gabim dhe me shumë pasoja fatale. Prandaj duhen shmangur mishrat, sidomos. Pra në të vërtet duhet të ham proteina, por jo nga mishrat, pra por nga dridhrat, nga thjerzat që janë me jashtëzakonisht ngjyra, mund të kombinoni. Gruri, miellrat duhen hëngër, po kuptohet pa, sidomos ky qumshi i ditëve të sotme, domethënë, në dyqane që është pu. Pra pa qumësht, pa vez, pa maja absolutisht, domethënë, fryrëse. Kur fryjm bukën do të fryjë barkun. Pra duhet miellrat, por për shkakun roti, siç tha, miell ka vetëm miell dhe ujë. Domethënë është tepër e thjeshtë, vetëm me pjek, domethënë. Dy anët edhe han. Duhen hëngër, pra dridhra, guri, miellrat, arra, lajthi, bajamet, oriz, patate, fasule, repa, erzat sigurisht, barishtet, të gjitha zarzavatet dhe frutat lokale sigurisht, por jo primare, domethënë. Janë shtesë, për shembull, ha bukë dhe haj diçka të ëmbël, haj frut, ka lezet. Se sa ku diun karamela apo gjëra të tjera. Pra krunde, hime, grurit, elbi, mistri, farat, zeza, grur, bërsi, thekra, elbi. Pra duhet, këto duhet të kombinohen me njëra tjetërën dhe bën ushqim për barkun tënd dhe është ushqim perfekt. Dhe sigurisht kur han sakt, ti bësh me një peshë perfekte. Domethënë, për shkakun, domethënë, sipas gjatësisë tënde, ti duhet të kesh peshë perfekte që duhet ta dish. Dhe domethënë, për shembull, në rastin tim, mashallah, mashallah, domethënë, shqyr, u arrit deri diku. Dhe mirë është që të ham me duar. Për shembull, këtu kam sa për do të tregoj edhe foto, po sa për të bëri çik, domethënë, t'ju arris urin, sa për shembull. Për shembull, këtu kemi quinoa, ulli, sarzavate, kastraveca, domate, ose qa dushti, pak fasule, roti, si që tham, pak djath, ose jogurt të bardhë. Dhe më thënë, dhe mirë është që të hajë, dhe më thënë, deri diku, me duar. Sa i mirë. Mirë është që të hajë me duar, sepse, sigurisht, kur kemi në gjithë në grotë, dhe më thënë, lukë, duhet përdorë, por kur përdorë duart, dora, si thua, ose gishtat, janë matë si më i mirë perfekt për sasin, aj se duhet në stomakun tëndë. Të paktën, me mua ka funksionuar. Dhe, pra, si që thamë, mirë është që mishi lopës, sidomos, dhe më thënë, të lihet, duke patur ajo një korespondencë me përëndeshën BhuDevi. Dhe këtu, do më thënë, është mirë që a jemi këtu, do më thënë, në këtë mbretërinë toksore.
për të hynizuar hyneshën BhuDevi, e cila personifikohet me një lop. Duke i dhënë një shans vetes për të evoluar apo jemi këtu për të, domethënë, masakruar, kishë trajtuar lopët dhe në fund duke ëngër dhe mishin e tyre. Duke patur sa më shumë dhimbje si pasojë e saj. Dhe gjithashtu dhe në jetën tjetër, domethënë, nuk e ke siguruar evoluimin e shpirtit, po do shkosh në një nivel më poshtë, duke pësuar më shumë dhimbje dhe tortura. Sigurisht zgjedhja është e juaja. Mendoni njerëz për veten tuaj. Kalofshi mirë.